Qëndra e personave me nevojë të veçantë në Ferizaj sot ka pranuar një donacion nga organizata LDSI, ku përfshiheshin dyshek, jastëk, shtrat, komodina, disa gjësande tjera. Përfaqësuesit e kësaj organizate shprehen të lumtur që po kanë mundësi të ndihmojnë grupe të komuniteteve të ndryshme. Kemi bërë këtë miku tonë zotëri Jakupit dhe kemi orë me vizitu dhe mi dhonë donacion këtyne banorve këtu dhe kanë qenë shumë të lumtur. Po ashtu dhe e kuptojmë edhe din që nuk kanë shpesh vizitor, mirë po kemi mendu se shka mundë me bërë, shka si mundë me ndihmu këtyne njerëzve. Kisha e Jezu Krishtit të shëntore më vonshme, jep donacione në për kretë botën, mirë po edhe në Kosovë. Dhe kështu ne kërkoj mundësi për mjëndimu njerëzve dhe këtu ishte një rast një mundësi e mirë për mjëndimu. Ndërsa drejtori i qendrës Veton Hoxha tha se për ta e personat që janë antarë të qendrës është shumë e rëndësishme dhe po aqë nevojshme, ky donacion teksa tregon se nuk është i pari. Sot jemi te të lumtur të kënaqur, që sot shtëpia komunitetit me personin aftësit kufizuar mendore në Ferizaj ka fituar një donacion nga organizata LDSI Qartes. Jemi shumë falendërues ndaj kësaj organizate, të cilët të përfitues të këtij donacioni janë vetë varësit e shtëpisë komunitetit me personin aftësit kufizuar. Lehtëson shumë jetën e tyre këto, përmirëson dukshëm, lehtëson punën e stafit, të cilët ka pasur shumë nevojë për këtë ndihmë të cilën na kanë ofruar kjo organizatë. Kemi pasur donacione më simbolike, jo si donacione tillë të cilën ne kemi pranuar sot. Në këtë qendër antar janë mbi 10 persona me probleme të ndryshme.